Kryetar, të dashur qytetarë, dua t'ju njoftoj se kam pranuar propozimin për kandidate si presidente e vendit, me bindjen se jam një figurë e cila është unifikuese, përfaqëson shoqërinë civile dhe mund ta ndihmoj vendin ta tejkalojë ngërçin aktual politik, por njëkohësisht edhe ta nxis dialogun në mes partive politike. Kërkesa për presidentin e vendit më ka ardhur nga shumë qytetarë, nga anëtarë të shoqërisë civile, nga mbijetuarit e dhunës seksuale, nga viktimat e luftës, e së fundi, po ashtu edhe nga partnerët ndërkombëtar, dua ta përmend, dhe së fundi nga kryeministri Kurti. Duke mendu që dalja ime në skenë paraqet një figurë unifikuese, një figurë e cila në historinë e saj ka kontribuar në kauza të cilat i kanë kontribuar vendit. Pas diskutimit të gjatë me kryeministrin e kam marrë këtë përgjegjësi me bindje të plotë se do jem një nga kandidatet e cila është kërkuar jo vetëm nga qeverisja Kurti, po edhe nga partitë opozitare, do jem person plotësisht i pavarur, jo politik, jo partiak dhe nga shoqëria civile. Pranova me marrë këtë post për me tejkalu edhe vetveten për hir një qëllimi të madh, stabilizimin e institucioneve dhe ecjen e Kosovës përpara. Dua t'ju bëj të qartë se ky kandidim nuk ka qenë ambicie as aspiratë për pozicion e as për pushtet. Ka qenë vetëm një përpjekje sinqert, një kontribut për vendin tim, si person jo partiak që t'jep mundësi zgjedhjes së ngërçit politik që aktualisht po e kalon vendi. Bashkëpunimin me politikan dhe me partit politike e kam nisë që nga viti 99. Dhe gjatë këtyre viteve kam bashkëpunuar me gjitha forcat politike, me gjithë liderët politik, qoftë në pushtet, qoftë kur kam qenë në opozitë. Gjithmonë e kam pas një parim bazë, i kam mbrojt interesat e qytetarëve, e kategorive më të dëmtuara nga shoqëria jonë, vetëm e vetëm që kauzën të cilën unë e kam përfaqësuar me ecë para. Për 30 vjet kam dëshmuar që kauzën që kam përfaqësuar, lëvizjet, zhvillimet, ndryshimet i kam bërë edhe pa qenë pjesë e partive politike. Por gjithmonë kam besuar që edhe liderët politik, kur vendi ndodhet përballë sfidave të tilla, duhet të jenë të gatshëm ta tejkalojnë vetveten, pozicionin e tyre dhe interesat e ngushta për hir të qytetarëve dhe për hir të ardhmes së vendit. Që nga viti 99 kam kontribuar edhe në proceset e shtetformimit, duke qenë zë i vetëm i Këshillit të Përkohshëm Administrativ. Ashtu ka qenë edhe angazhimi jonë më hersh, i angazhimi im i hershëm në vitin 2003, duke i bashkuar në atë kohë tre liderët historik, presidentin Rugova, kryeparlamentarin Daci, kryeministrin Bajram Rexhepi, për ta nënshkruar deklaratën për njohjen dhe zbatimin e konventës së OKB-s kundër torturës, një zotim i institucioneve të Kosovës që deklaronte qartë se po ndërtojnë institucione që promovojnë të drejtat e njerëzve dhe parandalojnë torturën. Ky përkushtim ka vazhduar ndër vite në bashkëpunim edhe me udhëheqës të tjerë të kohës, duke filluar nga presidenti Fatmir Sejdiu, nga kryeministri dhe presidenti Thaçi, pastaj me kryeministrin Isa Mustafa, pastaj me kryeministrin Ramush Haradinaj. Kam vazhduar bashkëpunimin tim edhe me presidenten Jahjaga. Bashkëpunimin tim e kam vazhduar po ashtu edhe me presidenten Vjosa Osmani dhe aktualisht e vazhdoj bashkëpunimin edhe me kryeministrin Kurti dhe kryeparlamentaren Haxhiu, gjithmonë në interes të qytetarëve. Prandaj ky rrugëtim imi, i cili ka vazhduar dje realisht, me qëllimin më të mirë të mundshëm për me nxjerrë vendit prej kësaj krize aktuale që po ballafaqohet, përfundon sot me një reflektim të thellë dhe me një përgjegjësi të plotë ndaj vendit, duke uruar që zgjedhjet të sjellin stabilitet institucional në të ardhmen. Unë ju falenderoj gjithëve që na keni ndjekë deri në këtë orë të vona. Zonja Rushiti, Burim Zariqi, gazetar për Radio Televizionin 21. Gjatë ditës, partitë.